të dashur ndjekës, sot do bëj një recetë pak interesant edhe për këto që më kanë ngel këto biskota, tagani jam, nuk i jap firmën hose po të po i bëj reklam. Këto kisha marrë për çunin, këto kanë ngel u bën një javë ca po rrin kot. Edhe unë vrava menjen, pse mos i bëj këto një recetë si dredanik fshati që përdorin. Unë faktikisht e di nga një devollie që kam pas shoqe. Po, ajo nuk e bënte me biskota, i bënte edhe me arra, unë po do t'i përzit të dyja, edhe për efekt që është më ekonomik, se kjo një paku i milek vinë gjitha to, po quni, aja hante sot, si hante nesër, unë thë, pse do t'i hudhë? Tak, thë, do bëj këtë recetë. Ju hymë pun dhe ju, është një recetë edhe verore dhe dimrore, po unë do t'i përshtatem ta ma mikestime që ma ka dhënë me vojë. Tu ka morë 2 verdha vezës, 350 gram. Rreth 2 gota uji me mill, se 5 ja shpejt jo më shumë, do bëj, do t'i hudh pa kryp, ja, se do pa tjetër, se do që është e homël, prap, krypën e do, edhe të bardhat i kam lënë veçantë se do më duhen, më vonë, edhe një luk gjele me vojë. Edhe tjetërën do t'a vazhdoj me ujë. Ja, do bëj një brumë, byreku, të zakonshëm, po jo të fort, nuk e pranon recita të fort, si mill, po ndoli pak i butë së tepërmi, do i shtoj dhe i dorë mill, se su vohataja, byrek është, byrek tradicional, punohet me hamenje, me gjitha të deri diku, unë ju a jap masat, pastaj, plus minuset i gatisni vetë, se anvisat janë a i këtë zonjat, kur e shofin shumë të butë, i shto dhe i dorë mill, kur e shofin që është i fort, i hudhe dhe i pikuj dhe ja ku u bë brumi. Po gjithë më në tu i hudhe ka i pik, ka i pik. Po mu besoj do ma mori këtët gjithë, se rreth 350 ml. Kisha von uj. Uj pak i vokët, ambientit e shirë se s'ka nevoj, dhe zhvap e modhe, në dimër, pak në mikrovalë. Kam një pako biskota nuk e hudh poshtë, e punoj, e ham një vakt. Janë gjona që janë ble me lek, dhe vej që këtë trunin në lëvizje dhe durët, edhe je në regull, nuk e shpërdoron leku, se për lek punoj, su që je në regull. Edhe mu brumi mu bo, thash që duhet jetë pak më i butë se brumi i byrekut, pra ne duhet të rish pak si me pikatore ujit, se nuk i dihet dhe malsia e vezës. Unë do mori pik mirë se do reguloj dorën, ta pastroj. Mos u fiksoni ke është mirë Ola, është mirë Tirana, është mirë vetëm të lexoj zero aty. Tip 0 dhe në regull jeni, qa përdoni për gjithmonë, përdoreni, keni aty gjusë pako mil, përveni përdorim, se nuk ka në gjithë, të gjitha janë njësoj. Për para punoni me mil e akoma më keqë, gjithë krunde dhe ne e dim që kemi heqë, edhe prap në bëheshin të mira. Ashtë që kam punë më me tasin. Edhe kam ledhe 2.000 lek arra, ku shë di, janë shqiptar, arrat nuk janë shumë shtrejnë, 5-6.000 lek, ma e shumëta, 2.000 lek mora, edhe këtë gjusën pako, ju thash, ose tip byreku me shërbet, po për të ndryshu pak, shu i ka pas bo, se atëhere, shu kanë qenë mundësit, po e di që mund ka pëlqy shumë, kërë e kam grëmë të ka e shoqja ime, në pëlqenë, da jo thonë të unë nuk i bëjë të rona, më pëlqenë këshu, shu i ka bo mami ime edhe unë. E përse mos i bëj dhe unë ashtu, verës, sa më leta që më mirë, ashtu e kam gati, e pres, e largoj dhe vezën se më duhet prap. Kulit që ta mund për byrekë, po ju them, nuk është baklava.
Po jo, fare. Tjetë shumë i trashpo, i mesëm një pejtë e mesme. Ja dhe unë do po i vendosë këtu me i tabaka, po e lujë pak me vojë, të rëshkasi brumi. Nuk ka saltanete të kanalim, ja fëto t'jenë të pasra, po saltanetu unë di me bo, po s'kam se bëj, e kam kanal popullor. Gja shpejt dole, në gjësej, dyshe, do t'i vej një picet të lagët, dhe do meren pak me biskotën, do t'a shifni dhe vetë. Që t'heq pak lakështin, se gjithmon biskotat qullosen, do mos kurrin pak. Një radhe ka hongër qune, radha ka ngele dyta, këtë radhe do bëj dhe unë. Do me thonë gjusën pako, po përdorë. Ta shi i marrë dhe i coptoj, më shkipë s'kam që t'ju them, që t'ju hek pak lakështin, unë do t'i vej pak në ftere, e boni dhe këshu, po unë e kam pak me rakë biskotën, duhet jetë pak më krokante, edhe merë dhe shije shumë më të mirë. Nuk duhet jetë vajore, ato ejti e dini ju që janë turke, janë shumë të mira, po edhe këto taganit, vetëm ato dietiket nuk bëjnë, se kanë dhe krypë shumë, ato nuk bëjnë. Tashti e hap vatrën, do t'a lej pak një 10 minuta. Tashti e përzim një 10 minuta me flak të avashët, se në aromet me rërë të keqe se është mill. Po vetëm për t'i e flak shtinën po e bëj. Tashti është tamam, ka arritë temperatura që e veju në gishtin, që të ngrofet dhe gishti, të nxehet, si punë aronës, kur është shumë nxehet, dhe më thë kanë temperaturë më të lartë, edhe kjo ku nxehet gishti, mrapsh, temperatura është tamam, nuk e nevoj më të bësh më shumë, është shumë në regull, ta shti marë, e fikë funelën, nuk kam punë më me zjarën, tamam 10 minuta ko të ha, avash, avash, ashti marje hedhe dhe arë, ju thash, qmimi 5-6 mil lek më duket, 2 mil lek kam leo, rrëth 350 gram mund tjetë, se di mirë se kam bohe sapë, edhe i kam shtyp jo shumë timta, jo me sheqer, se ka vetë biskota sheqerin, i përzi këtu në ftere, edhe i largoj, dërsa të maroj unë petat, edhe petat të thahen pak, të fikatën, themi ne. Atëhere i kemi gati për t'i punu. Morën një përzjerje të mamë si që duhet. Arra me gjithë biskotën. Ashi e largoj, e hedhë në tas. Edhe doftofet, avash, avash. Filoj punimin e petve. I morë 2 nga 2. Një seshte dhe një filxhon qaj me voj gjillit të zakonshëm, pa të lynë, pa gjo. Ju thashë të dredanik me voj, po e cilësoj dhe po bëjmë edhe e bezdisur. I hapim këto, nga dy kuleqë, bëjmë gjithmonë për të nga dhëndorë. Një, dy kuleqë, dali një, e plotë. Sa shu duhet, ta shti i ly pak me voj. Pak spërkatje shumë të letë, në mojtë gishtave, i vendosim bashkë, u shdëshëron petat gatshme ka sëtë dushë. Të gjithë supermarketet edhe nuk lodhen, kanë të drejtë, se është vapë edhe lodhen, për mu më përqenë tradit, them tradit, vazhdoj me ato timen. Filimi është pak shu, se e kam njëse dhe i qikë para kohë, se du të maroj punë një orë më parë.
ato t'i bëj shumë të mdoja, se dalin shumë të holla. Këto i kam të amon. Marr një mbulejës të ashi, dhe i hap petët aty që të mos thajnë dhe shumë, jo në drejtim të kondicionerit, po kure shikoj që po thajnë, unë i hedhë arrat edhe i kaloj në tavë, po duhet pa tjetër të thahen pak. Dytë bardhat e vezve që të verdhat gatum brumin, i raf tash i bëj pak marengë, edhe me bohet me çdo gjë, edhe me rafse elektrike, edhe me rafse dore, edhe me pirun. Tash e shëm në regull, ka nevoj më shumë. Kjo është dhe tepsia ime, ose kuzja, me satare. Këtu kam gjusë pakot lynë, ju thash që nuk e do e përdor, po lartë e posh do t'a përdor, për të morë shie dhe për t'i hum aroma e vojë, se ju thash që është punimi me vojë, nuk është një dredhanik i lejtë, ose si ti byreku me sherbet, dhe mund. Me ato që zuna brumin, s'ka gjo se për petët e tjera është tamam, se janë tha pak nga kondicioneri, do t'a lëshoj në këtë copën, ose mbulez buke, ja, kështu si që kam. Do t'a lëj me verdhin e vizës, me të verdhin e vizës, se harova, ja. Ashtu vazhdoj me pudrosjen, ja. Ona i grusht të plot. Do i hedhe dhe pak voj, jo të lynë, po voj, petës, ta shti marrë dhe rotulloj. Rënda e mora këta. E ly pak të cepin. Me të bardhin e vezës, që të njitet në trup. More hudhë në tavë, unë i zej kënej nga krytë. Ja dhe dredhaniku, ta mam dredhanik fshati, pa formën e duhur, nuk ka nevoj që ta qënisim, do i qënisi fura, është shumë në regull. Ta shti do t'i hudh pak voj, ja, shu si qështë. Pra ne i quhet dredhanik fshati, punohet me voj. Jo me voj ullini, po ju acilsoj, sa i nëzihet dhe digjet, jenë aromë jo e mirë e konçme. Kurse voj nuk duket, ja, e bëdhe shumë qkrifët. Dhe ta shti me këtë rreth 30 gram të lynë, që lyva vetëm funin, do t'i vejmë bivojnë, edhe për ngjyrën, edhe për shien. Këto e kam shtu vetë, nga vetja ime, me thonë drejtën, se ajo shoqja ime, mikesha ime, nuk e bënd të fare me t'lynë, kështu e bëjmë shatë tha dhe, po unë i qikë më pëlqenë, dhvi pak aromë e mirë, aroma e t'lynit është shumë e mirë, i jep edhe ngjyrë të bukur, ta shti e presë, copa-copa, cilindrike, jo shumë të mdoja që t'i hy dhe shërbetimi, ashtë i s'ka më për të prej dhe po ka ngellje presë më vonë, se nuk ma shetë më syu, do t'a pjeki me 200 gradë në fillim, rreth qerekore, 10 minuta qerekore, pasaj do t'a uli me 180 gradë, se kjo është byrek që piqet shumë shpejt, rreth 50 minuta, ka morë fund pjekja e këtit, pastaj e jo vare dhe nga soba, mos u varni ke lafja ime, tu pa e tu bo, se pjekja është gjithë shka për omëlsinën. Për këtë mas, që unë pregatita,
tavën, do përdor, kam përdor 3 gota sheqer, do përdor dhe 3 gota ujë. Ja, një shërbet i lehtë. Është për këtë stin të vaposme. Edhe për atë byrek që është thjesht, për mu quhet byrek me shërbet. Ja. Tashi e lejmë të mori val. Nga vala e parë, kjo do rri 20 minuta të mor val, avash, avash. Do me thënë me flak mesatare. E përzim, që mos të ngelet shekeri dhe të nalëshoj ngjyrë. Ta shi filloj vala e parë, e uli më shumë në një flak nën mesatare dhe do e lim 20 minuta me orë në dorë, duke pa orën në këto momente. Du dhe 2 minuta, kjo të maroj e gjithë procedura, do të afik, do me thënë kam 20 minuta dhe do t'i hedh pak lëng limoni. Nuk kam limon këshu, po unë i mbaj këto. Edhe, nga që nuk është shumë e trash, i kam ancat të barabarta, nuk kam se i hudh shumë limon, ta thartoj, po i qik, se ky nuk ngrin, se ka baraz dhe ujin dhe sheqerin, nuk është në ato për masa, si kur është edhe baklavaja, që do i hedhësh më pak uj. Ashti e lejtë të ftofet mirë, ose dredhanikun akoma se kam gjerë nga fura, do të lej pak të kuqëremet, edhe shërbeti i ftoft edhe dredhaniku tjetë i ngrot. Dredhaniku në nëzora nga fura, është pjek shumë mirë, krokant, duket, dhe tashi do të apërvloj. Kjo nuk është shumë nxehtë, e kam nxjerr kam 5 minuta nga fura, edhe shërbeti është shumë i vogël. E përvlojmë dhe e lejmë, sigurisht, të thithi shërbetin, do rrinja 5-6 orë, unë sot me nesër do të heqë, si puna e baklavas, sa do që kjo është si ti byreku, po prapë, me që shërbet, duhet i hyta mam pejt bazën e vojt. Kjo që edhe për vlimi, tashi do të amulloj, do të amulloj me i kuze tjetër, deri sa ta shof që të zbutet.